po thuaj se 2 muaj më parë në komisionin bipartizan të reformës zgjedhore. Ky komision ka kohë që nuk mblidhet, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme të Partisë Demokratike, por dhe të faktorit ndërkombëtar. Pas depozitimit të paketës tonë të propozimeve, pakete konsultuar kjo, me gjithë faktorin opozitar, ku përfshihen, siç e dini, propozimet për listat e hapura, propozimi për votimin elektronik dhe numërimin elektronik të votave, propozimi për Shqipërinë një zonë elektorale dhe propozimi që mos votojë vetëm 1/3 e shqiptarëve që aktualisht merr pjesë në votime, por edhe 1/3 që nuk merr pjesë në votime, që ndodhet jashtë vendit, dhe mundësisht edhe 1/3 që rrinë në shtëpi. Pra pas dërgimit kësaj pakete të plot, kemi patur për një kohë gjatë premtime për mbledhjen e komisionit. I kam premtuar faktorit ndërkombëtar që do ta mbledhim në fund dhjetorit, nuk e mblodhën, do ta mbledhim në fillim të janarit, nuk e mblodhën. Tani papritur, dje dëgjuam kryeministin e vendit, i cili ju kthye lojës së vjetër të përdorimit të alibive për mos mbledhjen e komisionit të reformës zgjedhore. Ndaj mesazhi i parë që kam i drejtohet pikërisht atij. Për një kohë gjatë ka përdorur gjendjen e opozitës dhe faktor të veçantë të opozitës për të ikur përgjegjësive të shumta me cilat ka lënë balt njerëzit të vendin. Në raport me reformën zgjedhore, kjo alibi nuk pin ujë. Ka një komision bipartizan të reformës zgjedhore, ku janë përfshira të gjitha palët, ne kemi insistuar, jemi përkujdesur që kur kjo komision nisi me iniciativën tonë, që aty të jenë të përfaqësuar të gjithë palët opozitare. Është Partia Demokratike e Shqipërisë që udhëheq këtë proces, ka të tjerë deputet, ka përfaqësues të partive aleate, duke përfshirë edhe dy partitë të tjera që garuan koalicionin tonë në 2021, që është PDI-ja dhe LSI-ja. Pra, spektri opozitar është plotësisht i përfaqësuar. Propozimet tona, siç u thash pak më parë, janë propozime të cilat janë konsultuar gjerësisht, përfshirë me aleatët e Partisë Demokratike në kuvend, partitë e vogla aleate që garuan me listën e Partisë Demokratike, pa diskutim që ne mbetemi të hapur nëse ka plotësime, propozime për plotësime, për çështje të tjera që reforma zgjedhore duhet të trajtojë, ndonse mendojmë që me propozimin ton, me paketën ton, kemi shtëruar të gjitha çështjet kryesore që i shërbejnë njerëzve. Siç ju kam thënë në vazhdimsi, paketa jon nuk është një paket partizane, që i shërbejnë një partije apo një grupi partish. Listat e hapura i shërbejnë gjithë qytetarëve pavarësisht prej bindjeve politike. Votimi elektronik dhe numërimi elektronik, po kështu, është vërtetuar se adreson disa prej shqetësimeve kryesore që kanë bënë me procesin zgjedhor. Shqipëria, një zonë elektorale, i e përgjigje nga njëra anë pa barazis votës, kemi thënë, apo e përsëris, që në zgjedhjet e fundit, një deputet në Vlorë u zgjodh me 8500 vota, ndërkohë në Kukës me 13500 vota. Ky nuk është përfaqësim as i drejtë, as proporcional. Dhe së fundmi, vota e diasporës, vota e shqiptarëve që banojnë jashtë vendit, ku me propozimet tona në veçanti për Shqipërinë një zonë elektorale, për listat e hapura dhe për votimin elektronik, i japim përgjigje shtëruese të gjitha pikpyetjeve apo bllokazheve që ishin vendosur deri tani në mënyrë artificiale për të penguar votën e emigrantëve apo votën e diasporës. Prandaj alibit kanë rënë dhe sot, disa ditë para nisjes sesionit të ri të kuvendit, thirrja ime në emër të Partisë Demokratike është komisioni i reformës zgjedhore të nisë më njëherë nga puna. Ky nuk duhet të jetë një tjetër vit alibish. Ky duhet të jetë viti kur të gjithë bashkohemi për t'i dhënë shqiptarëve një shtet në shërbim të tyre. Dhe kjo nis me një reformë zgjedhore në përputhje me rekomandimet ose BEODIR-it, në përputhje me kërkesat dhe aspiratat e shqiptarëve për një demokraci përfaqësuese. Nuk ka asnjë alibi përveç atyre që shpiken vetë, që janë shpikur rëndom këto dy vite. Komisioni duhet të fillojë nga puna një orë e më parë. Dhe në këtë kuadër, bashkëkryetari
i komisionit, do të hedhë gjitha hapat në raport me procedurat për të mbledhur këtë komision, dhe për të treguar para shqiptarëve se kush e do reformën zgjedhore dhe kush e pengon atë, kush është pro listave të hapura dhe kush është kundër, kush është pro votës diasporës dhe kush është kundër, kush është pro barazis votës dhe kush është kundër, kush është gati të japi shqiptarëve lirin, barazin dhe përfaqësimin përmes votës tyre, dhe kush kërkon të vazhdoj të qeverisë apo të livadis mbi një loj politike tashmë të diskredituar dhe me kosto shumë të madhe për ekonominë e vendit, për familjet shqiptare, e në veçanti për rinin shqiptare, e cila në këto dy vite i është përgjigjur kësaj gjendje apatie politike të opozitës dhe përpjekjeve të Edi Ramës dhe Partisë Socialiste për të përdorur si alibi gjendjen e opozitës me largimin masiv nga Shqipëria. Këto janë interesat e shqiptarëve, të cilat duhet marrin përgjigje. Ky është misioni i opozitës.